Një lajmë I madh për ata që kërkojnë më shumë nga make-up. Make-up 3D. Kozgjatje e bërsosur gjatë gjithë ditës, duke e mbajtur fytyrën të butë dhe duke I dhënë ndjenja kadife e lëkurës. Lapsat, rezistent ndaj temperaturave të larta. Një gamë e gjerë e buzëkuqve dhe lip gloss me efekte mbrojtës, hidratues, hije të fuqishme, fine, as pak agresive. Cover, cover, për një imazh profesional.